Çke këshu mos e shofarin qef sot? Jam e mërzit a kësë. Çke? Gjithë ditën pa punë. Kafe më kafe. Një, një në gjithë ditën mas te. Se mos ngele mas me e ti. Ngele që ditën mas kësaj. E shifë. Po ku je mërë trim, ku je? Në sërë dhe shëfë. Ku je mërë mashtë që të kishë mashtë. A je mirë, mirë. Si je? Mirë. Si je me zimë? Biri gotë, shëfë. Pa, pa, biri gotë. Po ku je mërë rëndë? Po jam thamit pa, ma ku je? Ku je? Ke humë, ke humë. Gjithë ditën vërdalë, pa punë. Jo më kërkim nga policia, shëfë. Jënë kërkim nga policia? Pa. Sa ko ki që i në kërkim mërë? U boj ko e gjatë që po, 6 muj, më ka ashtë shpjetin mëjtë hunës më ka ardhë. 6 muj që i në kërkim? Po. 6 muj, bërë. Po ti përbi kafe me mu për ditë, po ti thuj këtë tjetërën, nuk ka polici. A, të lungë goja, s'ka polici. Ashtu, ashtu. Se po t'kishte polici, kishe ardhë, se ka po këtu në kafe. Ashtu, ashtu, ke shumë drejtë. Po t'ke mirë, ka shpia si i ke. Po kemi shpi ne më rrëm. Po ne kemi rrëm, ne shpis, po kuna len puna ne më rrëm. Ja, para se të visha këtu me pi kafe me ty, një që një li, fështë, pam, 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 dekot e la atë tjetër. Se ku mu shdu, edhe në sytë me vrau, se ku u futa i qunë, se ka shkoj, një zët i madhë nuk e të. A i vdek mi shëfo? Më vdek unë e gjithë më sekundë ne, po na i guaj, aj që e vrau, një pun të rritim pa ditë, më shokë. Ku se di ka është duk horri, ose o t'u pime në i vend si puna jonë këtu. T'u pi kafe, e? E. Mërë dhe ju kriminele, sa shansë keni mërë burë edhe, po s'ka burë rranet me ju ka burë kështu, e? Pa dhe këzuar i herë.